shikoni bllokimin e rrugës nga protestuesit nga qytetarët. Është e drejtë, është shumë e drejtë. Sepse po rritet gjitha me nafta, me gjitha me kjo është kolaps. I bie kolaps kokën. Ja kjo është protesta e popullit. Bravo. Bravo popull. Nuk keni mërzitur që ne blokojmë. Jo. Fare. U jepni kurajë qytetarëve që të protestojnë. Bravo. Me drejt protestojnë, sepse kanë drejt. Çdo njeri proteston për drejtën e vet. Duhet gjithë të gjejë të drejtën aty ku i takon, sepse nuk ka mbështetje. Ti mund të rritesh, natën, ekonominë, gjitha ato rrogat ku janë? Ku janë pensionet? Ku janë ato? Kaq u mbyll. Edhe unë protestoj me këta. Jam dakord. Është rritje që nuk e përballon dot popullin me këtë çka, me pagesat, me natën, me gjithë. Ku shkon më? Ku shkon më? Ku shkon ky shtet? Ky qeveri, ku shkon? Ku popull? Sërpalinderit, sërpalinderit ju. Lajmi më i shpejt në celularin tënd.